Përshëndetje. Jemi mësuar në Fax News të diskutojmë ato çfarë ndodhin, jo vetëm çfarë ndodhi në momentin e fundit, sepse ajo çfarë ndodh në momentin e fundit është gjithmonë rezultati i diçkaje të nisur më herët, por duke ju referuar debatit që ngriti raporti i Bankës Botërore, i 15-i për Ballkanin Perëndimor, dhe të dhënat ose gjysmë të dhënat që lanë hapësirë të diskutohen. Por përtej këtij raporti, çfarë po ndodh me ekonominë shqiptare dhe çfarë po ndodh me borxhet dhe aktivitetet jashtë bilancit, që ishte tashmë një zë edhe prej Bankës Botërore i shprehur. Do të diskutojmë me ekonomistin Dritan Shano çfarë po ndodh me ekonominë e vendit tonë. Çfarë po ndodh është një pyetje kaq e madhe sa fillojmë sot, përfundojmë pas 3 vjetësh dhe nuk e themi dot çfarë po ndodh. Por duke ju referuar një raporti të Bankës Botërore dhe të dhënave që Banka Botërore publikoi, përveç se borxhi publik është 68% është për Banka Botërore, por ka borxhe sepse ka aktivitet jashtë bilanceve. Është alarmante kjo? Të pranohet nga një institucion ndërkombëtar aktiviteti jashtë bilancit? Po mua më bërë shumë përshtypje që thonë institucionet ndërkombëtare, sepse në eksperiencën time të punës jam marrë gjëre gjatë me to prej 28 vjetësh tashmë. Mua më bën përshtypje ajo që ndodh realisht në ekonomi. Dhe në ekonominë tonë të nderuar, të vogël, të dobët, të mumifikuar, siç e them unë, shumë primitive, nga pikpamja e zhvillimit jemi në nivele paraindustriale, feudale, po paraindustriale, pavarësisht se njerëzit posedojnë iPhone-a në përduar, ekonomia nuk është iPhone-i që posedon ti. Unë mendoj që borxhi publik e para nuk është 68%, por është shumë më i lartë se sa aq, pikërisht për shkak të mungesës së kontabilizimit të këtyre detyrimeve, e cila është e qëllimshme. Një. E dyta janë vonesat që ka shkaktuar vetë qeveria. E treta janë të gjitha ato pagesa që shteti do jetë detyruar të kryej nga proceset gjyqësore e me radhë e me radhë. Me një hesab shumë të thjeshtë, borxhi sipas meje dhe pastaj Banka Botërore le të thotë çfarë të dojë, edhe FMN-ja çfarë të dojë, borxhi vërtetet në nivele 82-83%, dhe duke parë edhe atë nxitimin e madh që kanë marrë këto partneritete publike private, që vetëm koncesione nuk janë, por janë prokurime të drejtë për drejta miqve, oligarkëve, një grupi të caktuar njerëzish. Ky borxh mund të shkojë fare kollaj për shkak edhe të përmasës vogël të ekonomisë shqiptare në 90% të GDP-s. Pse është shqetësuese kjo? Sepse ky është një borxh i cili nuk po investohet në ato sektorë që do t'i jepnin një avantazh të madh ekonomisë shqiptare për të përballur me realitetin e botës së sotme. Investimet janë, ky borxh krijohet për disa shërbime, të cilat janë detyrë morale e shtetit t'i ofrojë, dhe kjo fjalë vjen nga një person i cili qëndron djathtas në ideologjinë e vet, po kjo është dhe arsyeja pse shtetet ekzistojnë dhe ne paguajmë taksa. Kjo është pak po e sigurt. E dyta, nuk merret parasysh çfarë po ndodh sot në botë, dhe ne vazhdojmë me disa investime tradicionale në për infrastruktura të paplota, të papërfunduara, që nuk arrin të krijojnë efekte në ekonomi. Tani, kjo është situata që shoh unë për sa i përket ekonomisë, zhvillimit ekonomik të këtij vendi, dhe nuk është aq roz sa del në raportin e Bankës Botërore. Çam tërhoi që vëmendjen mua atje ishte këmbgulja që rritja është 4% e tjerë me radhë. Natyrisht që e para një herë për një ekonomist është fare e qartë që rritja në vitin për cilin flitet është në gjendje të lëngët, në gjendje të gazt fare. Një vit më mbrapa, mbasi shikohen ato llogaritë kombëtare, ajo shkon në gjendje të lëngët, dhe pastaj vetëm 2 vjet më mbrapa ajo me reformën e ngurtë dhe të vërtetë të saj. Në këto vite neve kemi parë që rritjet ekonomike gjithmonë rivlerësohen me ulje. Pak po e sigurt është që rritjen ekonomike aritmetike të Shqipërisë tërheqin 2 investime të mëdha, që është TAP-i dhe Kaskadat e Vollit, të cilat janë në përfundim të tyre, dhe në këtë moment ne do marrim vesh se sa i vlen lëkura ekonomisë shqiptare, i vlen pak, shumë pak. Dhe doja t'i tërhiqem vëmendjen shefës së bankës në Tiranë që në vitin 2018 nuk është ulur papunësia, përkundrazi. Jo vetëm aq. Ajo bën mirë, kolegët e saj
bashkëpunëtorët e saj bëjnë mirë ti ofrojnë raportin e fundit të Instatit, i cili referon që në 2018 janë humbur 17.000 vende pune. Kësaj po t'i shtosh edhe largimet nga Shqipëria me përmasa eksodi, kjo tregon që ekonomia nuk ka prodhuar punësim, sepse njerëzit për këtë arsye ikin, nuk ikin për ndonjë arsye tjetër, nuk ikin sepse kanë dalë tepër në treg. Dhe dalja tepër në treg është e lidhur me pamundësinë dhe pafuqinë e ekonomisë shqiptare për të krijuar punësim, të ardhura, mirëqenie, gjithë zinxhiri që lind mbas kësaj deri ke shkollimi në shkolla të shekullit të 21 që në Shqipëri nuk njihen nga bien. Këto raporte që vinë nga ndërkombëtarët janë të besueshme në gjykimin tuaj, duke qenë se ju keni eksperiencë personale në institucione ndërkombëtare që monitorojnë ekonomitë e vendeve. I referohemi Ballkanit duke qenë se një nga pyetjet që Banka Botërore nuk theu përgjigje në konferencë ishte fakti që a ka filluar lufta e tregjeve në Ballkan pas vendosjes së taksës që bëri Kosova ndaj Serbisë. Duke qenë se vetë Banka Botërore e referoi si një rrezik për zhvillimin ekonomik për Ballkanin, vetë u shprehën. Tani, e para, të vinte besueshmëria. Natyrisht që unë kam propensitetin apo dëshirën t'i besoj. Por, kur ato që dëgjoj bien në mënyrë perpendikulare ndesh me ato që unë shoh prek dhe llogaris, domethënë në ekonominë shqiptare, atëherë them që ka diçka që nuk shkon. Pra ka një nevojë politike për të mbështetur qeverinë në atë gjë që bën. Pra ajo që reforma që duhet kryej qeveria është vlerësohet të jetë më e rëndësishme se sa thënia e të vërtetës, e cila mund të bjerri atë si them besimin ndaj apo vrrullin e reformës. Kështu që mendoj që gjithë e shprehura e shefës së bankës në kësaj radhe, domethënë po komentoj gjë që s'e kam bërë kurrë në jetën time, është peshon nga ky krah, nga nevoja që Banka Botërore ka që kjo qeveri të shtyjë përpara disa reforma të rëndësishme për ta. Vim ke ç'a ndodh në rajonin e Ballkanit, domethënë të gjitha instrumentat e krijuara nga Bashkimi Evropian që me procesin e Berlinit dhe këtej CEFTA, gjithë të lloj instrumentash, nuk kanë dhënë rezultat që pritej, nuk kanë nxitur bashkëpunimin midis vendeve. Edhe takimet e sforcuara, të fundit kemi padur një Durrës në mos gaboj, të kryeministrave të vendeve të rajonit Ballkanit për të nxitur bashkëpunimin ekonomik, janë më shumë një show i radhës se sa diçka me substancë. Mjaft të shohësh përqindjen që kanë në shkëmbimet tregtare CEFTA, që është vetëm diku ke 10-12% e totalit të shkëmbimeve tregtare të secilit nga vendet. Po ashtu është pak po e sigurt që të gjitha vendet e Ballkanit nuk e shohin njëri tjetrin si bashkëudhëtar, por si konkurrent të drejtë për drejtë, të direkt, të cilët duan të arrijnë se s'bën më përpara se sa fqinji në brenda Bashkimit Evropian. Kjo është një ndjesi jo vetëm e leadershipeve politike në Ballkan, po kjo është një ndjesi që prodhohet dhe përforcohet edhe nga sjellja e deri tanishme e zyrtarëve, burokratëve në Bruksel, të cilët nuk e kanë për gjë të thonë që këta janë më të mirë se këta, etj me radhë, duke krijuar pikërisht këto valë me gjatësi të ndryshme përsa i përket procesit të bashkëpunimit ekonomik në këtë vend. Natyrisht, vendosja taksës kosovare mbi produktet serbe është një gjë që ka pak të bëjë me arsyettime ekonomike. Është më shumë një veprim politik për të rritur peshën politike të kryeministit Haradinaj, një kundër veprim i lidhur drejt për drejt me diskutimin e ndryshimit kufive midis Serbisë dhe Kosovës. Për te kësaj pjese, duke qenë se të paktën vendet e rajonit, paketat fiskale i kanë krahasimisht më të mira se Shqipëria dhe shpesh një nga problemet ka qenë që dhe investimet e huaja, duke qenë se tashmë do mbetemi vërtet bosh me largimin e tapit dhe vollit, tentojnë të hynë në Shqipëri dhe largohen drejt Maqedonisë, largohen drejt rajonit, pikërisht për shkak të paketave fiskale dhe klimës të biznesit. Pse jemi akoma kaq mbrapa? Nëse mund të kemi pyetje kaq naive. Jo, pyetja është fare naive, sepse çfarë trumbetohet nga gjitha partitë politike është që normat fiskale, tarifat, nivelet e taksave janë të rëndësishme. Janë të rëndësishme, po deri diku. Ne jemi sot
mbas Serbisë kemi ngarkesën më të lartë fiskale në rajon. Pra nuk jemi atraktiv nga kjo pikpamje. Por ajo që udhëheq dhe që ka një peshë shumë të madhe në vendimarrjen e çdo investitori huaj, më shumë se sa niveli i taksës, që në fund fare s'do e paguajë investitori, por do e paguajë konsumatori, është qëndrueshmëria e gjithë sistemit fiskal dhe sistemit juridik, pra asaj që njihet si contract enforcement, dhe qëndrueshmëria e objektivave e agjendave të zhvillimit të këtij vendi. Ne çalojmë fort në të gjitha këto pika, me thënë të drejtën, sepse këtu në këtë vend nuk ekziston besimi midis palëve, midis institucioneve, midis njerëzve, dhe nuk ka ingredient më të rëndësishëm për zhvillimin ekonomik se sa besimi. Pse e them këtë gjë? Besimi e ka braktisur këtë vend mjaft të shohësh indikatorin kryesor ku e mbështes unë këtë arsyetim, që është kredia për ekonominë, e cila ka 3, 4, ndoshta 5 vjet që ka stopuar, në mos është ulur. Kështu që gjithë të emocionet e tjera, apo lajmet e ditës, titrat e ditës që mund t'jenë, domethënë për mua s'kan asnjë vlerë, sepse çdo që të thotë kushdo qoftë, ky i huaja i brendshëm, mua mjafton të shoh një tregues të Bankës së Shqipërisë për të kuptuar që nuk ka një bazament zhvillimi në këtë vend, dhe kjo është arsyeja kryesore pse investitorët nuk e preferojnë Shqipërinë. Pra një investitor kur do të marrë një vendim për të harxhuar paranë e vet, për të riskjuar paranë e vet në këtë vend, shikon sjelljen e atyre institucioneve të rëndësishme, siç janë bankat e nivelit të dytë, dhe thotë që kur bankat e nivelit të dytë të instaluara në këtë treg nuk kreditojnë ekonominë, atëherë pse duhet shkoj unë në këtë vend? Përveç në një interesi të drejtë për drejtë politik, të cilën neve edhe këtë nuk dim ta luajmë mirë, gjithmonë na e marrin fqinjët në kthes. Kjo është situata pse ne jemi në disavantazh. Natyrisht, kësaj i shtohen komponente shumë të rëndësishme të tjera që kanë të bëjnë me produktivitetin në ekonominë shqiptare. Ne kemi produktivitetin më të ulët në rajon, kemi rinovimin teknologjik më të ulët në rajon, kemi një forcë punëtore më të pastërviturën në rajon, sepse më të patrajnuar. Edhe ta trajnojnë po largohen. Ata të pak të trajnuar mjekë, ku diun se çfarë, po largohen sepse natyrisht i duhet që të sjellin një të ardhur në shtëpi, domethënë. Ne unë pres që në vitet në vazhdim ne kemi një rivitalizim të remitancave, gjë që nuk besoj se ka ndodhur në ndonjë vend tjetër të botës, sepse gjithmonë remitancat kanë ardhur duke rënë, sepse mendohet që ato e kanë kryer atë efektin e tyre zhvillues edhe në ekonomi, po dhe në kulturë dhe mentalitet. Në rastin e Shqipërisë kjo nuk ka ndodhur. Për këtë arsye ne kemi një val të re eksodi, kemi rreth gjysmë milioni njerëz që janë larguar në këto 3-4 vjet. Absolutisht. Të mbetemi pak tek pjesa ose tek aftësia e Shqipërisë për të përthithur fonde. Qofshin këto investimet e huaja të drejtë për drejta, qofshin këto edhe programet e Bashkimit Evropian. I referohemi Pardit si programi më i fundit tashmë që do mbështes financiarisht fermerët shqiptar, nëse mund të themi kështu. Përse jemi të paaftë për të përthithur këto fonde? Duke qenë se ka investitor ose fermerë të cilët kanë investuar mirë, në sektor të ndryshëm është investuar mirë, por prap pamundësia për të përthithur këto fonde është shumë e madhe. Qoftë edhe Shqipëria ka kërkuar shumë pak krahasuar me Maqedoninë edhe me Atëherë, ka dy gjëra në këtë mes. Një, mungesën totale të interesit të qeverisë për të tërhequr fonde të tilla, sepse nuk bën dot korrupsion me ato fonde. Pra nuk përfiton dot. Siç mund të përfitojë nga prokurimet e drejtë për drejta apo të formave të tjera me fondet e veta nga buxheti i vet. Pra nuk ka tagër mbi ato fonde. Kjo është një. E dyta, që është mendoj unë ndikon ndoshta edhe më fort se sa kjo, është struktura e ekonomisë shqiptare. Ne kemi një strukturë ekonomike shumë të fragmentuar. Këtë mund ta vesh re te pronësia e mbi biznesin. Ne kemi rreth 92% në mos gaboj unë, ndoshta më shumë, ndoshta pak më pak, ndërmarrje të vogla dhe të mesme që kanë nga 1 deri në 4 punëtor, që më shumë 1 se sa 4 punëtor, me thënë të drejtën. Kjo është një. E dyta, sa i përket fermerëve, për masa e fermës tonë është diku mesatarja e saj është diku ke 1.1 hektar për familje. Dakor, në vitet 1200 deri në vitet 1600 bujkërobërit që rronin nën, natyrisht popullsia ishte pak më e vogël, nuk diskutohet, që rronin në një baron, një kont apo një markez, familjet kishin 5 hektar.
për të plotësuar nevojat e tyre. Llogarit se çfarë diference në vitin 2019 me disa shekuj më parë. Kjo strukturë pengon thithjen e fondeve në përmas të madhe, që të ato të kenë mundësi pastaj të kenë efekt në ekonomi. Nuk ka tentativa, programe të sinqerta për të krijuar bashkime të mëdha të tokave të fermerëve, në mënyrë që të bëhen interlokutor të rëndësishëm për çdo lloj partneriteti me firma europiane apo me komunitetin europian në vetvete. Tani, i pëlqen apo si pëlqen shqiptarëve që një fermë të ketë rentabilitet, po përdor një terminologji të vjetër, duhet të paktën të jetë mbi 40 hektarë, ose të sillet si e tillë. Pra, nuk ka nevojë të jetë pronar një person i një ferme me 40 hektarë, por ama 40 pronar të sillen si një pronar, të vendosin të mbjellin një monoprodukt në atë fermë. Kjo është bazamenti mbi të cilën ngrihet agroprocessing, agroindustria, bujqësia me precizion, bujqësia që përdor ujin e tjera më radhë. Ajo që ndodh, domethënë, është në sytë të gjithëve, fshatari jon mendon që mund t'i kryejë të gjitha vetë, dhe prodhimin, dhe paketimin, edhe transportin, dhe shitjen, dhe sepse mendon që me këtë mënyrë ai do i nxjerrë maksimumin asaj që prodhon. Çfarë prodhon kjo mënyrë në fakt? Kjo prodhon dy gjëra. Një, që toka atje nuk ka kush ta punojë se fshatari është duke tentuar ta shesë anës rrugës, dhe dy, kjo mënyrë qasje ndaj tregut është e dështuar prej shumë vitesh, dhe këtë betejë midis këtij lloj individi që tenton t'i bëjë të gjitha vetë dhe firmave të mëdha që si Konad e kompani me radhë e kanë fituar firmat e mëdha. Sepse ka një zinxhir vlere në bujqësi dhe ne këtë kemi dështuar të krijojmë sa për politikat munguara qeveritare, sa për një mentalitet kulturor tonin i cili na frenon fort. Është e pamundur që kur dikush tenton t'i bëj gjërat vetë, të krijosh zinxhir vlere. Nuk ka zinxhir me një hallk. Fshatarët tanë, fermerët tanë, po të duash t'i quash, domethënë. Mentaliteti i investimit është i tillë. Ashtu dhe. Jo, nuk e diskutoj fare unë, por ama duke qenë që ne kemi 49% popullsisë në fshat, dhe unë jam edhe njerëz që i them gjërat siç janë, ne nuk kemi bujqësi, ne kemi fshat. Bujqësia është një sektor që punon, që njihet me zhvillimet e reja teknologjike, i adopton ato e me radhë. Unë kam edhe probleme me qasjen ndaj bujqësisë, sepse mendoj që qasja më e duhur nga të gjitha është subvencionimi apo mbështetja e universitetit bujqësor. Domethënë, fshatarët që rrojnë në zona sidomos që kanë një traditë të prodhimeve të bollshme bujqësore, nuk mund të kenë si biznes plan të zhvillimit të tyre që unë po rri këtu, po punoj këtë pak tokë që kam, vajzën po e çoj të më bëhet juriste në Tiranë, do zoti i delte në një fat i mirë atje, domethënë. Ata njerëz duhet të investohen në mirëbesim dhe në bashkëpunim me njëri tjetrin, tek agronomët, tek njerëzit që njohin agroindustrinë, tek njerëzit që njohin tregjet, për të përcaktuar, natyrisht, për të përcaktuar çfarë produkte duhet të mbjellin dhe mundësisht të kenë të shitur ato produkte që më përpara, por për këtë duhet të garantojnë e para një përmas stoke më të madhe dhe e dyta duhet të garantojnë cilësi dhe standarde. Të gjitha këto janë sfida që nuk mund t'i shmangesh duke qëndruar i vetmuar dhe duke tentuar që t'i bësh të gjitha vetë. Mënyra se si trajtohet dhe si qasen bujqësisë të gjitha aktorët, duke filluar nga i fshatari fermeri atje deri ke maja e qeverisë, duhet ndryshoj rrënjësisht në këtë vend. Ka ndryshuar në Hollandë shumë vite përpara. Hollanda sot për shkak të këtij ndryshimi është eksportuesi nr. 2 i botës i produkteve bujqësore, me vetëm 2% e sipërfaqes tokës të Shqipërisë. Eksportuesi i parë në botë për produkte bujqësore është Amerika, që është një kontinent, ndërkohë që Hollanda, që ka 2%, realisht 2% e sipërfaqes të Shqipërisë, është numri 2 në botë për eksporte. Pse? Sepse ata njerëz kanë adoptuar metodat moderne të zhvillimit të bujqësisë. Nuk ka nevojë të shpikim neve, shembulli ekziston, botë që të fillojmë ta kopjojmë dhe neve. Po duhet të kopjojmë edhe qytetarinëve, duhet të bëjmë shqiptarët hollandezë në këtë pikë, se të marrim modelin e gatshëm pa. Jo, unë nuk e diskutoj këtë gjë, por ama që në momentin që ti fillon dhe diskuton për të adoptuar atë model, kjo tregon që ti ke vendosur të marrësh një kthes të fortë në mentalitetin individualistik dhe primitiv.
bujësia që ne kemi është feudale, domethënë të zgjohet për të dhënë pak not humori, po të zgjohet D'Artagnani, një nga ata mosketierët sot, dhe të shkojnë në një fshat, po qëse fshatari nuk nxjerr celularin nga xhepi, D'Artagnani thotë që jam në shpitime. Nga pikpamja e mjeteve që ai përdor, mënyrën se si e trajton tokën e me radhë. Toka nuk mund të rri e thjetur që kesh bujqësi, toka do të prodhoj shumë herë në vit. Dhe mundësisht, si kundërshtar, domethënë ne do të drejtohemi monokulturës. Kjo t'jep mundësinë që ti të disa fishosh produktin bujqësor. Duke u përpjekur për t'i dhënë një fund pozitiv kësaj interviste, duke qenë se deri më tani kemi qenë në nota të errta ose shumë të errta. Reale, nuk po them të errta, po janë reale. Po kjo do të thotë që Zeza nuk është reale gjithsesi. Atëherë çfarë do të duhet në një kohë në të shkurtër që të sjell një ndryshim pozitiv, që s'po them tani ta kthem nga të zezën bardh, po të ketë një kthes e cila do të përdoret qoftë edhe si shpresë për ata që kanë mbetur për të mos u larguar. Atëherë, nuk ka për të pas ndryshime në kohëra të shkurtra në Shqipëri. Kjo është pak po e sigurt, unë kësaj vë firmën në çdo moment të ditës që ju do doni. Që të ketë zhvillim ekonomik, duhet se s'bën të rritet produktiviteti. Rritja e produktivitetit është lidhur vetëm me dy gjëra: rritjen e produktivitetit kapitalit fizik dhe teknologjik dhe rritjen e produktivitetit kapitalit njerëzor. Neve, kapitalin fizik dhe teknologjik do ta blem gjithmonë. Jemi shumë vonë në këtë lojë dhe do ta blem gjithmonë. Boshdikun që ekziston midis nesh dhe vendeve europiane, ne nuk e mbushim dot në këtë mes. Kur ne mbarojmë së shtruari me zift një rrugë, Franca ka mbaruar së shtruari rrugën me panele diellore në mënyrë që makinat e të nesërmes të kenë ku të furnizohen. Kështu që ta mbledhim mendjen mirë. E vetmja gjë që ne kemi mundësi reale, kombëtare, patriotike të bëjmë, është të rrisim produktivitetin e kapitalit njerëzor dhe ta bëjmë atë të gati për të ardhmen që është duke ndodhur dhe syt tan nuk e shohim se ne jemi të zënë me lloj-lloj feudalizmash e primitivizmash në arsyetimet tona. Në vitin 2030 mendohet që 80% e profesioneve që ekzistojnë sot nuk do jenë më. Pra, kjo është këmbana e alarmit për çdo njeri që merret në politika për t'u drejtuar sistemet arsimor, që në moshën 3 vjeç e deri kur të varash çelësat dhe të thuash që nuk do punoj më. Nuk mbaron më shkolla. Kjo është ajo që po ndodh sot në botë. Është lifelong. Deri ditën që ti do mbarosh, do vendosësh të mos punosh më. Por ama, ne do të kuptojmë që gjithë sistemi arsimor nuk ka asnjë lidhje me atë që po ndodh sot në botë, nuk ka asnjë lidhje me aftësitë critical thinking, të menduarit kreativ e me radhë, të kodimit të programimit që po mësohen sot në shkollat e botës. Kodimi dhe programimi në Gjermani për shembull fillon që në moshën 8 vjeçare. Macron para 2 vjetësh kur u kthye nga Davosi, u kthye dhe akti i parë që kreu tha që shkolla fillon me detyrim në moshën 3 vjeç. Pra, këto janë disa procese që po ndodhin, të cilat ne injorojmë krejtësisht sepse syt tan i zënë emisione të caktuara që tentojnë të manipulojnë trurin e njeriut dhe sherret e vogla politike, ndërkohë që nëse neve nuk e bëjmë këtë investim të madh, i cili do japi frutet e veta në një hark kohor 10-15 vjeçar, ndoshta edhe 20 vjeçar, ne do shuhemi. Do shuhemi dhe ata që do mbeten pa ushuar në këtë vend do jenë si njerëzit e Kormanjonit, si ajo mumja që u gjet në kufi të Francës dhe Zvicrës, që ishte bashkëkohës i Neandertalit. Kjo është ajo që unë shoh. Vetëm gjë që ne mund të bëjmë është që të gjithë t'i drejtohemi investimit në arsim, rimodulimit total të sistemit tonë arsimor për ta sjellë në të tashmen. Sistemi arsimor është 200 vjet mbrapa. Kjo është vetëm mundësi që ne kemi për të parë zhvillim ekonomik, politik, institucional dhe kulturor. Faleminderit për intervistën. Kënaqësi.